përgjegjësia e edukimit fizik. Prej përgjegjësive të mëdha që i ka obliguar Islami për edukatorët, baballarët, nënat dhe mësuesit është edhe përgjegjësia e edukimit fizik. Kjo është që fëmijët të rriten të shëndosh fizikisht, të ketë trup të shëndosh e të jenë aktiv. Po ju asjellim o edukator programin të cilin e ka përcaktuar Islami për edukimin e fëmijëve në aspektin fizik, që ju ta dini madhështin e kësaj përgjegjësie që është mbi ju dhe ta dini se si këtë përgjegjësi ju a ka obliguar Allahu. Obligueshmëria e furnizimit të familjes dhe fëmijëve. Allahu thot në Kur'an: "I ati i fëmijës është i obliguar për furnizimin dhe veshmbathjen e tyre, gruas, ashtu si është rregulli." Muslimi transmeton se i dërguari alayhis salam ka thënë: "Paran që e ke harxhuar në rrugën e Allahut, paran që e ke harxhuar për ta liruar robin, paran që e ke harxhuar si lëmosh për të vobektit dhe paran që e ke harxhuar për familjen tënde, më së shumti ke shpërblim për paran që e ke harxhuar për familjen tënde." Pasi që babai ka shpërblim të madh për shkak se e furnizon familjen, atëherë padyshim se ka ndërshkim e mëkat nëse nuk e furnizon atë. Bëhet kopraci i tepruar ndaj bashortes dhe fëmijëve, edhe pse ka mundësi materiale. Dëgjoni se çfarë thotë i dërguari alayhis salam për ata të cilët nuk i kryen obligimet ndaj familjes së tyre. Bëhen kopracë ndaj furnizimit të familjes. Mjafton mëkati i njerëzit, i cili nuk e furnizon për atë që e ka obligim. Ndërsa në transmetimin e Muslimit është: "I mjafton njerëzit mëkati që të mos përkujdeset për atë që e ka obligim." Si furnizim ndaj familjes është që babai t'i siguroj familjes ushqim të pastër, vend banim të mirë, rroba të mira, me qëllim që trupi i tyre të mos u ekspozohet sëmundjeve dhe epidemive të rrezikshme. Ndjekja e rregullave sanitare gjatë ngrënies, pirjes dhe gjumit. Që rregullat e tilla sanitare të bëhen traditë dhe edukat për fëmijët, prej udhëzuesve të dërguarit alayhis salam në çështjen e ushqimit janë: largimi nga ngopja, të ngrënët dhe të pirët më shumë se sa ka nevojë. Amedi, Timidhiu dhe të tjerë transmeton se i dërguari alayhis salam ka thënë: "Njeriu nuk ka mbushur thes për të keq se sa barku i tij, duke llogaritur në atë se biri i Ademit me disa kafshata e forcon trupin, e kur duhet patjetër që të ushqehet, atëherë 1/3 e barkut ta mbush me ushqim, 1/3 me ujë, kurse 1/3 ta lër për frymarrje." Ndër udhëzimet e të dërguarit alayhis salam për çështjen e të pirit janë: të pirët me ndërprerje, të mos fryhet në enën ku ka ujë dhe të mos pihet ujë duke qëndruar në këmbë. Timidhiu transmeton nga Ibn Abazi radiallahu anhu se i dërguari alayhis salam ka thënë: "Mos pini pa ndërprerje sikur deveja, mos pini me 2 apo 3 ndërprerje. Përmendni emrin e Allahut kur të pini dhe falenderojni Zotin sa herë që ta ndëprisni të pirët." Buhariu dhe Muslimi transmeton nga Ebi Katade se i dërguari alayhis salam e ka ndaluar që të fryhet në enën e ujit. Muslimi transmeton nga Ebu Hurera radiallahu anhu se i dërguari ka thënë: "Mos të pi askush prej jush ujë duke qëndruar në këmbë, e kush harron le ta nxjerr jashtë ujin." Ndër udhëzimet e të dërguarit alayhis salam për çështjen e gjumit janë: të flihet në krahun e djathtë, nga se gjumi në krahun e majt i bën dëm zemrës dhe pengon frymëmarrjen. Buhariu dhe Muslimi transmeton nga Elbera ibn Azibi radiallahu anhu se i dërguari alayhis salam ka thënë: "Kur të duash të flesh, merr abdes për namaz, pastaj bjerë në gjumë në krahun e djathtë dhe thuaj: Unë të jam dorëzuar ty, të jam dorëzuar ty, çështjen time ta kam lënë ty, unë jam strehuar tek ti, shpresën dhe frikën i kam mbështetur tek ti, nuk ka strehim dhe shpëtim pos te ti, e kam besuar librin tënd që e ke zbritur, të dërguarin tënd që e ke dërguar." Mbrojtja nga sëmundjet infektuese.
Muslimi Ibn Madhe dhe të tjerë transmetojnë hadithin e Jabir Ibn Abdillahit radiallahu, i cili tregon se me delegacionin e Thekifit ishte një njeri i sëmur nga lebroza. I dërguari alejselam e dërgoi dikë duke i thënë: "Ktheu se ne ta kemi dhënë besimin ty." Buhariu transmeton se i dërguari alejselam ka thënë: "Ik prej atij që është i sëmur nga lebroza, sikurse i ikën prej luanit." Buhariu dhe Muslimi transmetojnë nga Ebu Hurera radiallahu anhu se i dërguari alejselam ka thënë: "Kurse si të mos shkoj i sëmuri te i shëndoshi." Mu për këtë është obligim për edukatorët, posaçërisht për nënat, që kur ndodh të sëmuret ndonjë fëmijë tyre nga sëmundje infektuese, duhet që të sëmurin ta largojnë për fëmijëve të tjerë, me qëllim që sëmundja të mos përhapet dhe t'i kaplojë ndonjë murtaj. Sa madhështor është ky udhëzim i të dërguarit alej selam për edukimin e fëmijëve në aspektin fizik dhe për mbrojtjen e shëndetit e të trupit të tyre. Për të gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.